Pas holit të teatrit të operës dhe baletit, ka qenë salla Tefta tashko Koço në Ministrinë e Kulturës, ajo që ka rezervuar mbrëmjen e së dielës për një prej artistëve të arshëm që do dalë nga bankat e kësaj shkolle. Ka qenë pianisti Gjergj Bejko, I cili mund të konsiderohet edhe një rast I veçantë, pasi është jo më shumë se 11 vjeç dhe arrin të realizojë me shumë sukses koncertin e tij të parë recital. Koncert të dirigjuar nga mjeshtri Bujaralliu, Bejko është shoqëruar nga Orkestra Rinore Tirana, e cila përbohet nga muzikantë të rinj nga moshat 12 deri 23 vjeç. Ai luajti për herë të parë koncertin numër 4 për piano dhe orkestër të Mozartit, duke spikatur për individualitetin krijues, si dhe lojën me cilësi të lartë artistike, teknikën e pastër, përfshirjen e të gjithë thasirës me natyrshmëri dhe njëkohësisht ndërrimin e pedalit, duke ndërthurur në mënyrë harmonike dhe natyrale të gjithë këta elementë të rëndësishëm gjatë interpretimit, duke u bërë mjaft tërheqës për publikun që kishte mbushur plot sallën. Veç kësaj vepre, orkestra e Harqeve luajti edhe vepra nga kompozitorë të njohur të tjerë botëror si Bach, Anderson, Boccherini e të tjerë.